pamje të frikshme, balena del nga uji dhe përmbys varkën, hedh në ajër peshkatarët. Momentet Mary kam përjetuar dy peshkatar në New Hampshire, Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku kam parë një balenë të përplaset me varkën ku ato ndodheshin. Në videon e regjistruar nga peshkatarë të tjerë, balona shihet duke dal nga ujë dhe duke përmbysur varkën dhe duke i hedhur në ajër dy burrat. Pasi u godit nga balena, varka u fundos, ndërsa dy peshkatarët që nuk ishin veshur jelek shpëtimi, u nxorën jashtë nga kolegët e tjerë pa u lënduar. Sipas ekspertëve, ngjarja ka ndodhur për shkak të kohës keqe, pasi balena ka qenë duke ngrënë kur ka dal nga uji. Siç shpjegojnë ata, balena dali në sipërfaqen e ujit me gojën hapur për të kapur peshqit përpara se ta mbyllin ose para se të dalin nga uji ose më njëherë më pas.